Mbrapa. Mbrapa, mbrapa? Mbrapa. Ngrije njërën këmbë? Këtu, këtu lart, ngrije kështu. O zysha, ba fizioterapi ti apo Kështu. ban poza Po, fotosh? më bëje kështu. Kështu. Ullë, po, aty. Kështu. Trupin para, bythën mbrapa. Pra para, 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 bythën mbrapa. Bëje kështu. Sa vështirë shika më. Shumë e vështirë. Aha. O, Pa e zyra. dorën këtu tani. Fute barkun brenda, bëj një fytyrë Një seksi. sekond, është bytha mrapa, trupi para, barku mrapa, tash unë se kam me butonin ti tërhiq këtë tërheqa. Po pra po, shiko tani, atje te kamera bëj fytyrën seksi kështu. Mos harro ta forcoj. Edhe fytyrën seksi. Po, tani, këmbët bashkoj bashkë, se nuk e mbajmë këmbët e hapura, se s'kemi dalë nga Po rruga. s'ta lën më them aty bashkoj. Hajde, hajde. Bythën mbrapa, Ore, si kurrizin- bashkoj dot, po kurrizin them çik më kohë. kështu. O zysha ta marrin shtyllë, Marr pa të vazhdoj ta dorën, marr bythën mrapa unë prap. Po, A, bythën a mbrapa. tash lëri një sekond? Jo, Një sekond. këtu. Mbaj dorën kështu sekse. Jo, sa të po. Dorën sekse. Këtu, hajde. O zysha Bythën shpejt se më mbrapa. kapi. Zysha si maj dot komët më. Po shef bythën foto jam Ta shef, pra ta shef, Na ka këtu, bë me këtu. ves, me rëp Bythën shtëpi. Zysha na mbrapa, harrat kurrizin fikën. brenda. E, pushoni. Tani të gjithë fytyrën seksi aty, hajde. Po në një kështu buz me buz, me buz, zemra me buz, me buz. O zysha tash forco buzë, Me shtrëngo buz, ballin. zemër, me buz. Ti me zysha Me ti po. buz.